Me këtë video që po e bëj këtu nga L'Uccello Nero, si i thojnë, Zogu i Zi, se jena këtu në një lokal, pse e thash italisht toni? Sepse me 11 tetor do jem në Reggio Emilia, festa shqiptare, që organizohet nga Mondi, që e kam këtu. Pra me 11 tetor, në Reggio Emilia, festa shqiptare, ju pres gjithëve aty, do ketë surpriza, do ketë këngëtar tjerë, duke di kështu, qa di unë balerine, xhonglera, se qa bani atje. Sono cose vostre, si më thonë. Ci vediamo, shifena da L'Uccello Nero, Zogu i Zi këtu, ju përshëndes tanëve me Mondin, shifena me 11 tetor. Me këtë video që po e bëj këtu nga L'Uccello Nero, si i thojnë, Zogu i Zi, se jena këtu në një lokal, pse e thash italisht toni? Sepse me 11 tetor do jem në Reggio Emilia, festa shqiptare, që organizohet nga Mondi, që e kam këtu. Pra me 11 tetor, në Reggio Emilia, festa shqiptare, ju pres gjithëve aty, do ketë surpriza, do ketë këngëtar tjerë, duke di kështu, qa di unë balerine, xhonglera, se qa bani atje. Sono cose vostre, si më thonë. Ci vediamo, shifena da L'Uccello Nero, Zogu i Zi këtu, ju përshëndes tanëve me Mondin, shifena me 11 tetor. Me këtë video që po e bëj këtu nga L'Uccello Nero, si i thojnë, Zogu i Zi, se jena këtu në një lokal, pse e thash italisht toni? Sepse me 11 tetor do jem në Reggio Emilia, festa shqiptare, që organizohet nga Mondi, që e kam këtu. Pra me 11 tetor, në Reggio Emilia, festa shqiptare, ju pres gjithëve aty, do ketë surpriza. Për të rejat më të fundit nga politika bota sporti showbizi horoskopi mjekësi automjete dokumentare cështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe, ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh faleminderit nga stafi i Personazh.